Në asamblem parlamentare të kompeve të bashkuara, Krye Ministri Edi Rama ka kërkuar njoje e pavarësisë të Kosovës duke u shprejur se asamblea është e pa plot pa të. Rama deklaroj se Shqipria më bështet si alternativ të vetë me dialogun mes Kosovës dhe Serbis. Kjo Asamble e madhe nuk është e nuk do të jetë e plot pa një prej shteteve të rajonit ton, Republikën e Kosovës, më keni dëgjuar më shumë se sa njëherë këtu të bëjthirje për njoje e pavarësisë të Kosovës. Nuk ës e as diçka thjesht sa për ta thënë për kauzën. Është ftesë për të njohur realitetet e reja në zemrën e Europës në Ballkanin Perëndimor, ku një shtet i ri lindi me ndihmën e Bashkësisë në Ndërkombëtare, angazhuar për kauzën e lirisë së të drejtave të njerëzit e të vetvendosjes. Për kryeministrin Edi Rama, Shqipëria i ka plotësuar kushtet për integrimin e europian dhe se tashmë është koha që Bashkimi Europian të bëjë pjesën e saj. Procesi integrimit e Europian përfaqëson një spirans për të ardhme në Shqipërisë dhe në presi me padurim, konferenca e parë në dërqe veritare në përputhje me vendimin e më parshëm të këshidit të bashkimit e Europian për të qedur negociatet e antarësimit me Shqipërinë, e kam thënë në Tiran, në Bruxelles dhe kudo, e duata për sërisa dhe këtu, Shqipëria ka koqë është gati, ajo pret që bashkimi e Europian të bëj pjesën e saj. Kreu i qeveris ka të reguar se cile ishte shteti që kanë dimuar Shqiprin të filloj vaksinimin. Si pas ti, ishte Turshia që bëri të mundur furnizimin me dozat e para për të filluar këtë proces. Sot kemi më shumë se gjysmën e popullësis të vaksinuar dhe presim që të vaksinojmë të gjithë popullësin brenda 10 muajve. Mësimet e më dhatë të kësaj tragedia është se asku shi vetëm nuk mund të përbalet me të. Pa bashkëpunim dhe solidaritet, kostoja do të jetë më lartë. Kjo është arsyeja që 10.000 shqiptarë shkuan në Itali, i detyrohen një falenderim nga zemra Turqis që bërë të mundur në momentet vështira dozat e nevojshme për të njësur vaksinimin. Fjallën e ti në asamble në Okobës kreu i qeveris e kam byllur duke përdorur një thënjë të nënterezës, se bërë bërgjërat të vogla, por me dashurit të madhe.